Sehr, damit wir takin periodik. Unus mechanismi di social cohesion che veri istituzione color. Si scrive da ti formuar. Ishte programuar më i parë. Do të arsyet të shtatës së gjithë emergjencës. Për shkak të pandemisë se koronavirusi ajo u riprogramuar. Si që dini, aktualisht deputaria parlamentare realizohet nëpërmjet formave të komunikimit elektronik. Në këtë format, po organizojmë dhe këtë takim e jotë. Gjithë të fillim dëshiroj të falenderoj të gjithëve juve për mirë kuptimin që ndërruan si drejtues të institucioneve, për afrimin e gjysmës pakës për 3 muaj në ndim të përballimit të situatës së emergjencës shëndetësore. Pavarësisht përmbytyrjes intensive dhe ligjëse, Shqipërisë nuk ka shkëputur asnjëherë vëmendjen nga problemet dhe nga nevoja për mbështetjen. Edhe pse jemi në një situatë emergjence, gjithë dhe së bashku duhet garantojnë që të sundoj shtetin së drejtës dhe shërbimet e të drejtët e qytetarëve të jenë tërësisht garantuar. Si që edhe keni konstatuar, takimet me drejtues të institucioneve dhe kushtetuese dhe atyre të krijuar me ligj, ja bërë tashmë një praktik e zakonshme pune e kuvendit Shqipërisë. Unë kam ndjekur personalisht, por edhe në përgjithë shërbimeve të kuvendit, punën tuaj për të vazhduar ushtrimin e detyrave tuaja institucionale, me reduktimin e burimeve njerëzore, zbatim të vendimeve të qeverisë, por edhe në respektim të rregullave të mbrojtjes nga koronavirusi. Kjo për fakt se funksionimin kontrollues dhe monitorues ne e vlerësojmë si një përparësi të kuvendit Shqipërisë. Kjo përparësi dhe ky objektiv nuk kanë qëllim vetë, por lidhen me rolin e institucioneve të pavarura, si kolona të fuqishme të sistemit demokratik dhe shtetit së drejtë. Por lidhen gjithashtu dhe me kontributin tuaj, si roje të interesit publik, si roje të drejtave dhe lirive dhe milore të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, si dhe si përcjellës të opinionit tyre për tri drejtë të qeverisjes, atë legislative, ekzekutive dhe gjyqësore. Me funksionimin monitorues e kontrollues kuvendi nuk bën gjë tjetër veçse si zëmës dhe si ushqyes. I sentimenti publik dhe interpret i detyrimit të gjithë pushteteve, përfshi dhe atë parlamentar për të qeverisur në harmonit plot me interesin publik dhe atë qytetarë. Sot në kuvendin e Shqipërisë se raportojnë periodikisht në vërmitarinë atyre 24 institucionet pavarë. Në këtë rast dëshiroj të juroj mise ardhje në këtë proces, drejtuesve të institucioneve të reja drejtësisë, si që është Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, Prokurorit Përgjithshëm dhe Inspektorit të Lartë Drejtësisë. Të gjithëve ju garantoj se do të keni mbështetjen maksimale nga anë e kuvendit. Si pas përcaktimeve në ligjet organike, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë Prokurorisë, si dy institucionet të reja, ka raportuar tashmë në kuvend për 6 milion e parë dhe vitit 2019, dhe kuvendi vlerësoi pozitivisht dhe në të rejnë të para pak ditësh, të dy institucionet kanë paraqitur dhe raportin e parë vjetor. Në vazhdim, KLG-ja dhe KLP-ja duhet të informojnë kuvendin bi respektim në drejtave për gjykim të drejt dhe shkallën e zbatimit procedurave të reja dhe të shpejtë të gjykimit të sheshtë, dhe qëllim që të mos krijohen bi karkesat të dosjeve dhe të ketë vonesa të pa justifikuara me gjykimet të çështjeve që nuk presin ose që mund të bëhet edhe në kushtet e kësaj pandemie. Edhe pse në kohë jo normale, drejtësia do të jetë tërësisht si kur qishim në kohën normale. A
Aktet normative me fuqinë e ligjit që e miratuar për shkak të pandemisë kanë kufizuar. Ndërkohë, një pjesë e institucioneve, sidomos avokati i popullit, dhe disa nga institucionet e komisionerëve duhet të monitorojnë që me këto kufizime të mos abuzohet dhe ato të mos shkojnë përtej dispozitave që kanë përcaktuar aktet normative. Pashtetja e kuvendit duhet të kursehet sidomos për inspektorin e lartë drejtësisë, të cilin e presin dy sfida të mëdha. Formatimi dhe vendosja në eficiencë e institucionit, rënda 6 muajve në krijimin e tij, por ajo që është më kryesore, fillimi i mbarjeve veprimtarisë si një organ kyç i ri i qeverisjes së këtij sistemi. Inspektori i lartë i drejtësisë ka depozituar në kuvend projekt vendimi për miratimin e strukturës, organikës dhe numrin e punojës, i cili është përfshirë si në programin e kuvendit dhe në kalendarin e tij. Dëshiroj të nënvizoj rolin e ri që ka në sistemin e ri të drejtësisë prokurori i përgjithshëm, i cili në përmjet uzimeve për piramidën e organit akuzës për të mundur zbatim uniform të dispozitave procedurave penale. Performanca e prokurorit përgjithshëm dhe prokurorisë së përgjithshme mund të shërbejnë si indikator për vlerësimin e ndikimit publik të reformës, rritjen e besimit publikut dhe sistemit dhe efektin e ndryshimeve kryesisht natyre ashpërsimeve të dispozitave penale. Tu kam parasysh edhe ashpërsimin e dispozitave penale për rastet e epidemive dhe të pandemive. Prokurori dhe prokuroria e përgjithshme duhet të përpunojnë me kujdes e përgjithësi statistikat referuara në raportin vjetor të prokurorisë përgjithshme në funksion të përmirësimeve strategjike, ligjore dhe procedurale penale në të ardhmen. E kam thënë dhe po e përsëris. Qëllimi i reformës së drejtësisë nuk është që të krijojmë një mozaik të ri institucionesh me emra sa do të tërheqin ato. Por të vendosim në binarët e kushtetutës, në binarët e ligjit dhe në shërbim të drejtave qytetare sistemin e drejtësisë si një nga degët më problematike të qeverisë së vendit tonë. Kontrolli parlamentar është ndër funksionet kryesore të kuvendit dhe një mekanizëm për rritjen e përgjegjësisë dhe të llogaridhënies ndaj publikut, të qeverisë dhe të institucioneve të pavarura. Në zbatim të rregullores së kuvendit gjatë vitit kaluar, 23 institucione të pavarura kushtetuese dhe të krijuara me ligj kanë depozituar raportet e tyre institucionale. 21 titullar institucionesh raportuan në komisionet e përhershme parlamentare, 20 titullarë institucionesh raportuan në seancë plenare. Në seancat plenare janë miratuar 21 rezoluta me rekomandime dhe tyra konkrete për vëpërtërim e tjitha institucionove tue. Kuvendi insistoi dhe arriti që në periudën e raportimeve të vitit kaluar mars-maj dhe procedura parlamentare të parashikuara të respektojnë në mënyrë korekte, rënda afateve ligjore, si pas përcaktimit të regulore së kuvëndit dhe kërkesave të vendimit 134.18 për manualin e raportimit vjetor dhe atë periodik. Pas një analizet informacione dhe depozituar në kuvënd bi nivellin e zbatimit të rezolutave për vitin 2019, rezulton se rezolutat e kuvëndit janë zbatuar në masën 93% nga në juj. Nga 223 rekomendime e realizuar plosisht 109, janë në proces zbatimi 94, janë realizuar pjesërisht 9, nërsa 20 rekomendime janë ende paralizuar nga ana institucione. Në zbatim të ligjit organik dhe të rregullore së kuvendit, gjatë 2019 kuvendi u angazhua për emërimin e 20 titullarëve apo anëtarëve të institucioneve të pavarura duke siguruar funksionimin e tyre me kapacitet plot. E me gjitha të, sot kemi ende pozicione vakante për shkak të vonesave nga institucionet propozuese. Sot kemi në dispozicion dhe të dërgohet shumë shpejt
monitorimin nga kuvendi i Shqipërisë i institucionet pambarura gjatë vitit 2018. Arrëtuar ky nga shërbimi i monitorimit dedikuar institucionet pambarura dhe raportimit të në kuvend për vitin që shkoi. Ju bëj me dije se ky botim do të kthehet në një trajtim të përvitshme, si dhe pjesë e rëndësishme e votimeve të kujtesës institucionale të kuvendit të Shqipërisë. Në fund të vitit 2019, Kuvendi i Shqipërisë jetësoi platformën ndër institucionale online, e cila tashmë është funksionale dhe mund të aksesohet edhe në faqen web të kuvendit. Në këtë platformë gjenerohet i plot informacioni mbi nivelin e zbatueshmërisë së rekomandimeve të institucioneve pavarura të adresuar ato ndaj qeverisë, duke vendituar qartë kush dhe çfarë nuk ka realizuar. Kjo platformë ka krijuar një mundësi më shumë si për kontrollin parlamentar dhe përgjegjësinë e institucioneve publike për të zbatuar detyrimet para qytetarëve, para kushtetutës, në monitorimin e vazhdueshëm të kuvendit të Shqipërisë. Me gjithë angazhimin konsistent të shërbimeve të monitorimeve të kuvendit, hedhja e të dhënave në platformën është ende në nivel të ulët. Për të gjithë ju, duhet kuptoni se llogaridhënia është detyrim, jo thjesht një nismë e juaj. Dhe duhet përgjigjeni kur kuvendi ju kërkon informacione dhe jo kur e gjykoni ju atë të arsyeshëm. Vendimet e kuvendit nuk duhet i mbani sirta, por t'i zbatoni ato pikë për pikë. Vetëm kështu mund të arrijmë të flasim me të njëjtin gjuhë për plotësimin e detyrave respektive për të tri palët, si për kuvendin, si për qeverinë, ashtu dhe për institucionet që ju përfaqësoni. Ju ankohemi se nuk keni staf, por të gjithë duhet dimë që organikat pothuajse i keni tërësisht të plotësuar. Prandaj detyrimi juaj është të vendosni njerëzit në punë dhe të punoni me kapacitet plot. Gjithashtu konstatojmë neglizent të përsëritur nga pothuajse të gjitha institucionet e pavarura që adresojnë rekomendime ndaj qeverisë. Për sjellja prej tyre i të dhënave në kuvend, paraqitet problematike dhe jo koherente. E kam thënë dhe po e përsëris. Kuvendi nuk kërkon të dhëna për qëllime statistikore e aq më pak studimore. Por kërkon informacione mbi plotësimin e detyrimeve ndaj qytetarëve, nga qeveria dhe nga agjësitë nga të cilat varen ato. Informacionet për institucioneve që ju drejtoni janë njëra prej pasqyrave nëpërmjet cilave kuvendi vlerëson impaktin e politikave dhe programeve të qeverisë në interes publikut, në interes qytetar. Raportimi i këtyre vlerësimeve nga ana juaj nuk është një privilegj, por është një detyrim kushtetues dhe po kaq ligjor. Prandaj kërkoj që serioziteti dhe sinergjia juaj të jetë më e lartë nga të gjitha palët për këtë platformë, të cilin kuvendi realizoi, por ju duhet ta bëni atë sa funksionale, aq edhe produktive. Tërkënd që kuvendi institucione të pambarura dhe qeveri duhet të vijë në efektivitet plot si mekanizëm për të arritur nivelin e zbatueshmërisë së rekomandimeve tuaj, edhe si pjesë e rekomandimeve të raportit të progres, raportit të Komisionit Evropian. Kuvendi ka treguar angazhim maksimal, jo vetëm si institucion, por unë jam angazhuar personalisht në fuqizimin e zërit të institucionet pambarura nga ana e qeverisë. Prandaj do të kërkoja që dhe qeveria të angazhohet më shumë se deri tani për të raportuar periodikisht në kuvend i zbatimin e rekomandimeve të institucioneve të pavarura nga ministrit dhe nga agjensitë që varen prej saj. Ju faleminderit. Kjo ishte fjalë për ta çelur takim. Tani fjala është për ju. Ju lutem dashisë të ta hyjeni 24, kush e dëshiron fjalën, të prezantohet.